Ndeshja Besa Pogradeci, e cila rezikoi të mos luajë në fush për shkak të sasisë së madhe të borës, do të realizohet ditën e diel në orën 13:30. Lajmin ai konfirmon dhe vetë trajneri Abazaj, i cili na bën me dije se ndeshja do të realizohet në fushën e qytetit. Ne kemi bërë një bisedë ditën e mërkurë bashk, kur fusha dhe tereni sportiv këtu në stadiumin ton ishte mbushur plot me dëborë. Por nga kontaktet që patëm me bashkinë e Pogradecit, me dashamirësit e futbollit në qytetin ton, u bë mundur që me ndihmën, po e theksoj edhe një herë, të punëtorëve të pastrim gjelbërimit të bashkisë, dhe unë do t'ja përmend të emrin dhe një djali Arditit, që na ka ndihmuar shumë me atë mjetin e tij. Dua të falenderoj punëtorët e stadiumit që bën të pamundurën për ta kthyer këtë teren në kushtet më të mira, që ditën e nesërme në orën 1:30 kjo ndeshje të zhvillohet në kushte normale. Gjithashtu, trajneri Abazaj falenderon të gjithë punëtorët e gjelbërimit dhe punonjësit e fushës, të cilët bën të pamundurën të mundur brenda një kohe të shkurtër. Tashmë fusha e liçenorëve, në të cilën do të luhet ndeshja, ka marrë një tjetër pamje.